Të qetësohesh në caktimin e Allahut tebareke ve teala. Duke e ditë se atë që Allah e ka caktuar për ty, nuk ka pas mundësi mos me ndodhë, harro këtë punë atë. Mos, mos e trazo shpirtin pas ngjarjes me fjalët sikur të kisha bo, mos të kisha shku, mos të kishim bo, ma mbylli burimet e trazimit djallëzor, qetëso shpirtin në atë që Allahu ka thënë. Wa men yu'min billahi yahdi qalbah. Kush beson në Allahun, beson se Allahu cakton gjithçka, ja udhëzojna zemrën, ja qetësojmë zemrën. Beso, beson caktim të Allahut tebareke ve teala. Ai e ka caktu. Beson fjalën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ma asabaka lam yakun li yukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Ajo që të ka godit, s'ka pas mundësi mos me të godit. Mos thuj t'ia kisha bo pak qështu ke tu shku qasajt. S'ke tu shku qasajt, a kupton. Ka marrë fund. Ajo që ka ndodhë po flas, para se me ndodhë, po, ndërmerri masat, përpjeku për ma të mirën, evitoje të keqen, luftoje smundjen, luftoje varfninë, krejt merri masat. Po në fund ndodhi. Fund ndodhi. Çka tash? Çka tash? Thuj, qështu Zoti ka dashtë. Mur fund! Mur fund! Kishin me nejt me neve, munafikat thojshin për të vramit në Uhud. Na s'shkum n'luftë, na nejtëm Medine. Edhe ata të kishin met me neve, nuk kishin me dek as me u vra. Kush thotë qështu? Shpirti i dyftyrshit, i cili s'është rahat me një ftyrë, ai duhet disa ftyra me i bo, me këqyrë ku është më rahat, se s'ka mundësi, nuk ka mundësi me kon i qetë në parim të caktum, për shkak se është i trazuar. Ai tha qështu, e Allahu i tha, sikur të ishit edhe të fortifikuar mrena shtëpive dhe kështjellave, vdekja ka me ju ardhë. Ka marrë fund, u kry, a ka vdek, u kry mo. Sa vazhdon njeri me jetë të trazuar në mungesë të një të dashuri. I ka vdek burri, i ka vdek gruaja, i ka vdek baba, nona, i ka vdek djali, vajza, dikush. Nuk gjen qetësi mo. S'po muj më me jetu mo. A thot muslimani kështu s'po muj me jetu mo? Ku është fuqia e besimit? Ku është fuqia e bindjes? Andaj, beson në atë që Allahu xhelle ve ala të ka thonë, se ai është që cakton, dhe atë që e ka caktu për ty është hajr për ty, jotën. Allah është hajr për ty, jotën. Edhe pse ti nuk di me lexu, pse na jena ignorant, na jena analfabet në raport me kaderin, na nuk dim, ai din. Sikurse Allahu ka në shumë ajete, kur bie fjala për diçka të pakëndshme që na nuk e lexojmë qysh duhet, wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Allahu din, ju s'dini. Thuj, unë s'di o Zot, çka më ka ndodh. Ama e di ni sen që pa izën tënde kjo s'ka ndodh, u kry puna. Qaq? Unë s'di pse ka ndodh, nuk e di. As nuk e di çka ka me ndodh, nuk e di. Por një e di, pa lejen e Allahut asgjë nuk ndodh. U kry, mshele kapitullin. Mshele këtë kapitull, mbaje zemrën të qetë, që kjo është nefsul mutmainne, vëllezër.